Që nga drama e rënjes nga kategoria tek skuadra e Vllaznisë, mund të thuhet se të vetme zhvillime kanë qenë largimet e lojtarëve. Vlerësimi i klubit futbollit Vllaznia në kuotën qesharake të 507 milion lekëve të vjetra dhe mbledhja e asamblesë, e cila nuk bëri asgjë më shumë se një vrim në ujë. Për sa i përket të ardhmës së skuadrës kuqe blu, vijon të mbetet e turbullt, pasi ekipi është ende pa trajner. Të shumtë kanë qenë emra që janë përmendur si alternativë dhe favorit për të marrë timonin e skuadrës shkodrane, por deri më tani nuk kemi akoma asnjë lëvizje. Sa i përket lojtarëve, një pjesë e konsiderueshme e tyre janë larguar duke mos dashur që karrierën ta vijojnë në kategorinë inferiore, si Orelesi, Malota, Mersini, Kalaja, Çinari, Ribaj e të tjerë. Por lista e largimeve duket se nuk do të ndalet me kaq, pasi thuaj se i larguar mund të quhet edhe Erjon Vucaj, i cili duket se shumë shpejt do të bashkohet skuadrës së luftëtarit për në kupat e Europës. Edhe portieri Erin Selimaj, i cili në sezonin famkeq që lam pas, ka qëndruar thuaj se në të gjitha ndeshjet në stol, në një prononcim të tij është shprehur se ka marrë 3 oferta nga Kosova dhe se po i shqyrton holësisht duke menduar edhe kalimin e tij nga Shqipëria drejt vendit fshinj. Por si një problematik mjaft e madhe për futbolistët e lartë përmendur, të cilët vijojnë të jenë akoma nën kontratë me ekipin shkodran, është fakti se në klubin futbollit Vllaznia, pas dorëheqjes së administratorit Astrid Gjyrezi, askush nuk është emëruar si pasardhës i tij në mbledhjen e asamblesë. Kështu, në ditët ku tek skuadra Vllaznisë do të duhej të flitej për emra të ndryshëm lojtarësh që mund të vinë si përforcime apo edhe nisin e stërvitjes për të përgatitur për të rikthyer në Super League, tek ekipi kuqe blu ka një heshtje totale.